Кеми Дашу, Кеми Кркур, Кеми Притилджат дhe Jakub Evjen. Spektakli televiziv nuk befasues për të gjithë publikun. Super Sfida, një dueli madh, një gari i jashtëzakonshme, një show në një studio madhështore, në lojra të shumta. Në kasën, e? Patëm për të shënëm për shimin! Shemë në fundarit për shënoj të akur kidje për veritin! Që si ju lutem? Dhe shënëm rima! Edhe lezja është shumë afër, lezja qua dhe shënon! Lezja fenomenale! Nisim randin e të rejtë! Ne, ju, dhe të gjithë shikuesit, e presim me padurim të show të jashtëzakonshëm. E tani është rekordi që nga fituar! Ta fitoj këtë gor. Kjo loj i ka 5 fik. Të gjithë janë e gor, 6 garusit. Dal nga dal, diska përna shfaqet. Super Sfida, me producentin më të suksesshëm, mjeshtrin e madh dhe moderatorin Enis Ujkani, në shtëpinë tuaj, Radio Televizioni i Kosovës.